Nuk je i duhuri. Vetëm një herë zëri i vetes tënde, jo zëri i të tjerëve. Kqyre punën tonë ti, bro, hëp mi kulma që shek i marak me hyp, edhe tongë i, okej? A mund të jesh vetëm një herë të paktën? Kishe më kallzon që mu sill, bro. Derdh birra, alkool, njerëz në kry, po mos bëj gore. Po Veç ti si për me i kallzu dikujt që mu sill, okej? Veç ti nuk je. Po ç'pun ke ti mo? Veç ti, po, më thu mos u sill në çit mënyrë. Ç'pun ke ti? Se çfarë mënyrë e sill ti deri sot? Ha? Po pse po bën si mua pra? Unë e kam një limit, ti e jo, bën një limit këtë tjetër. Limit s'ke. Kush po bën si ti? Limit s'ke. A e ki problem që po bëj si ti, a? A shumë probleme ki ajo? Jo, jo, Çfarë problemi? A e ki problem që jem tu sill si ti, apo? Mund të bësh sa A kam problem? A e ki problem, a çka? Jo, ja, ja. A e ki? Kjo ishte. Jo. Kjo ishte. E çfarë problemi, bro? Ping. Çfarë po të pengon? Ping. Si ti po bën? Çfarë? Si ti po Ping, bën? ping, ping. Ha? Si ti? Ping, Kejt po du me ping, kopju. Ping. Nesër kam ping. hyp Mikolin, çfarë problemi? Hyp po. Okej, kam hyp. Edhe një shishe nashta, a deri çfarë problemi? Hyp po. Edhe çfarë problemi? Derdhe. Ku problemi? Hajde flajt tash. Derdhe mo. Pa mos bëj si unë, mos bëj si unë, po si ti bre kam e bo, si ti, si ti, si kejt kam e bo. Si ti, si kejt ju kam e bo. Unë pasqyrë e juja jam. Ju sillni me një mënyrë, unë sillna në njëjtën mënyrë. Myte. Po kur bën në.